Pallati i sportit në Korçë në prag të shkatrimit. Që prej ndërtimit të tij, Pallati i sportit në Korçë, Tamara Nikolla, ka patur probleme me çatin e saj. Uji futej pothuajse i tore brenda pallatit. Këtë dimër, çatia e pallatit të sportit pësoi një shkatrim dhe më të madh, madje rreshtit të dëborës aty ndonjëherë hiqeshin dhe me lopatë. Edhe mbi parket u vendosën kova për të pritur rokete e ujit. Pallati i sportit Tamara Nikolla ka nxjerrë emrat më dhënë sportistësh por tani ai ka lëshuar alarmin sos. Ministria e Kulturës dhe Sportit dhe ka bërë një syçor dhe një veshur, duke e lënë atë në një gjendje të mirueshme. Një shkatrim akoma më të madh këtij pallati sporti u bë muajt e fundit pas strehimit aty të refugjatëve kosovar. Nëse nuk lëvrohet një fond për ta ringritur edhe një herë pallati sportit në Korçë, do të rënohet i tërë.